Ilir Panda është zgjedhur kryetari i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi për vitin 2026. Në shortin që u hodh në presidencë, Panda u zgjodh antar nga Gjykata e Lartë, por sipas ligjit zgjidhet edhe kryetar. Ndërkohë, po nga Gjykata e Lartë, antar zëvendësues u zgjodh Valbona Çekrezi, nga Gjykata Kushtetuese, antar të përhershëm të KED, u zgjodhën Fiona Papajorqi dhe Mariana Semini, ndërsa agent Ibrahimi antar zëvendësues. Nga Prokuroria e Përgjithshme u zgjodh antari i KED Alfred Progonati, ndërsa antar zëvendësues Anila Leka. Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, KED, është organi i pavarur, i parashikuar në kushtetutë, që kryen verifikimin e kushteve ligjore dhe vlerëson kriteret profesionale e morale të kandidatëve për inspektor të lartë të drejtësisë, si dhe të kandidatëve për antar të gjykatës kushtetuese. Kreu i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Ilirian Celibashi deklaroi sot më 30 dhjetor 2025 se brenda muajit dhjetor duhet miratuar një ligj i ri që duhet të adresojë ndryshe çështjen e financimit periodik të partive politike. Sipas kryekomisionerit, raportet vjetore të KQZ tregojnë nivel të ulët të raportimit financiar të partive. Partitë që nuk do të raportojnë, tha ai, nuk do të marrin dot pjesë në zgjedhje dhe madje do të përballen me sanksione financiare. Deputetja e Partisë Demokratike Jorida Tabaku ka reaguar sërish ndaj asaj që e cilëson si amnisti fiskale të maskuar nga qeveria, duke përshkruar si një rrezik të menjëhershëm për ekonominë dhe për marrëdhëniet e Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Në një video postuar në rrjetet sociale, Tabaku theksoi se gjatë javës së kaluar ka informuar zyrtarisht Komisionin Evropian dhe Parlamentin Evropian për pasojat që sjell ky proces, i cili sipas saj shkel parimet kushtetuese dhe cënon barazim para ligjit të bizneseve që operojnë ndershmërisht në vend. Ajo deklaroi se PD ka dërguar një letër drejtuar Komisionit Evropian dhe Parlamentit Evropian. Sipas deputetes demokrate, amnistia hap kanale të reja për pastrimin e parave, veçanërisht për subjekte të pa identifikuara dhe të pandershme, duke bërë sektorin e ndërtimit edhe më të ekspozuar ndaj parave informale. Prokuroria e Tiranës ka zbuluar një skemë të përvetësimit të palikshëm të pasurive të një shoqërie të privatizuar ku përfaqësuesja ligjore e prodhimveshje numër 02, SHA, Elisabeta Dosti, dyshohet se ka falsifikuar dokumente për të transferuar të gjitha pasuritë e shoqërisë te kompania Empire Investment Solution, EIS SHPK, e cila kontrolloi fillimisht 100% prej saj. Përmes kësaj skeme pasuritë janë dhënë me qira, janë shitur ose janë përdorur në marrëveshje ndërtimi, duke përfituar mbi 1 milion euro në dëm të aksionerëve të tjerë të shoqërisë Prodhimveshje numër 02. Prokuroria ka caktuar ndaj saj masën arrest shtëpie. Një tjetër person është arrestuar në lidhje me vrasjen e biznesmenit Edmond Mahalla, alias Edmond Hyka. Ngjarja ndodhur disa ditë më parë në Elbasan. Arrestimi është kryer në Prenjas ku u kap 33 vjeçari Nevzat Spaho, person me precedent penal. Dyshohet se Spaho është person i cili qelloi me armë Hykën, teksa ky i fundit ishte brenda automjetit të tij. Në vitin 2022 rezulton se shtetasi Nevzat Spaho ka shtrënguar duke dhunuar fizikisht, si dhe ka kanosur me armë zjarri një shtetas për dhënien e një shumë e parash prej 3.000 eurosh. Gino Ago, ish ortaku i biznesmenit, ka patur një rol kyç në ndihmën që i ka dhënë atentatorëve, tashmë të shpallur në kërkim, Marcelo Arani dhe Armando Cola. Sipas grupit të hetimit që zbardhi dinamikën e ngjarjes 48 orë më vonë, Gino Ago ju dha vrasësve makinën e arratisjes. Ndonse ju e konfirmuar zyrtarisht, pista kryesore e hetimit për vrasjen mbeten mosmarrveshjet në biznes, për shkak se raportet mes Agos dhe Mohallës ishin shkëputur 2 vite më parë. Federica Mogherini, rektori e Kolegjit të Evropës dhe ish përfaqësuese e lartë e BE për politikën e jashtme, e cila u arrestua dje si pjesë e një hetimi për mashtrim që përfshinte Shërbimin Evropian të Veprimit të Jashtëm dhe Kolegjin e Europës, u lirua gjatë natës rreth orës 1, raporton Corriere della Sera. 2 të ndaluarit e tjerë, Stefano Sanino dhe Cesare Zegretti, u liruan gjithashtu. Në qendër të hetimit është një program 9 mujor trajnimi për diplomatët e rinj të BE-s, një kontratë prestigjioze me peshë të madhe financiare dhe institucionale. Gjatë viteve 2021-2022, Shërbimi Diplomatik i BE i dha këtë tender Kolegjit të Europës, por EPPO dyshon se procesi nuk ka qenë i pastër. Dyshimi kryesor është se Kolegji i Europës, që ka seli edhe në Shqipëri, i drejtuar nga Mogherini, mund të ketë marrë informacion të brendshëm për kriteret e tenderit përpara se ato të bëheshin publike. Pra mund të ketë pasur paranjohuri që i dha avantazh të padrejtë dhe që nëse konfirmohet, përbën favorizim dhe shkelje të rënd të konkurrencës së ndershme. Pikërisht për këtë arsye, Mogherini po hetohet për rolin e saj.
Pas 9 ditësh, transporti publik është rikthyer në Prishtinë. Trafiku urban dhe transportuesit privat ka nisur sot operimin me orar të rregullt pasi Ministria e Financave alokoi fondet në buxhetin e komunës së Prishtinës. Ministria e Financave, Punës dhe Transfertave pritet ditur se kishte alokuar mjetet financiare në vlerë prej 2.7 milion eurosh për kategorinë e mallrave dhe shërbimeve, fond që i dedikohet pagesës operatorëve të transportit publik në Prishtinë. Në 24 nëntor, transportuesit privat në Prishtinë dolën në protestë pas bllokimit të transportit, duke kërkuar pagesat. Një grev disa orëshe zhvilluan edhe punojësit e Radio-Televizionit të Kosovës, RTK, për 9 ditë në kryeqytetin e Kosovës nuk ka patur transport publik, duke krijuar kështu vështirësi për qytetarët. Eurovision po hyn në një nga momentet më të ndërlikuara në historinë e tij, teksa atë njëjtën pritet një vendim që mund të përcaktoj fatin e edicionit të ardhshëm. Antarët e European Broadcasting Union, EBU, do diskutojnë rregullore të reja për të frenuar ndikimin politik dhe promovimin e tepërt mes polemikave të forta për pjesëmarrjen e Izraelit në konkursin e vitit 2026, teksa rregullat synojnë të shmangin ndërhyrjen e qeverive në fushatat e votimit. EBU ka paralajmëruar se nëse antarët nuk binden për efektivitetin e tyre, do të zhvillohet një votim për pjesëmarrje në garë, pa e përmendur drejt për drejt Izraelin, por me një peshë të qartë ndaj situatës së krijuar. 4 televizione publike, ato të Slovenisë, Irlandës, Spanjës dhe Holandës, kanë paralajmëruar bojkot nëse Izraeli lejohet të konkurojë, duke shprehur shqetësim për situatën humanitare në Gaza, ku numri i viktimave palestineze raportohet ketë kaluar 70.000 vet.